بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، تجد لفديت فلندريمت لفدراتات ين vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala. Atë falenderojmë për ti falë dhe udhëzime, kërkojmë salavatë dhe salamë për shëndetit më të mira, më të plota mi pengamberin ton të dashur Muhammedin sallallahu aleyhi sallam, shokove të ti, familës të ti dhe gjdo muslimani cili ndjek rrugën e ti më të mira dhe në ditën e fundit të kësaj bote. Të ndërruvezët dhe të vazhdojmë në ciklin e ligjaratave mbi shpjegimin e fjalëve të Zotit subhanahu wa ta'ala, ku jemi në vazhdën e ajeteve të surës Ali Imran, ku Zoti jonë të bare kjo vëtjala në 83 ajete e diskuton një delegacioni cili kishtë arte Muhamedi sallallahu aleyhi sallam për të diskutuar mbi Isaun aleyhi sallatë sallam, duke pretenduar këj delegacion se Isaun aleyhi sallatë sallam është i biri Allahut, hasha, wa kella, wa subhana, i madh dhe i pastër është Allahu subhanahu vëtjala. Ana deri tek ajeti 83 përfundon këtë debat. Pastaj Allahu Gjele Gjelalu u sjell një varg ajetet të tjera, të cilat do t'i marim sot me lejën e Zotit Gjele Gjelalu, dhe do shohim se tani më tematika ndron prej asaj të cilën e cila ishte deri më tani. Normal se gjërat janë të lidhura njëra me tjetra. Allahu subhanahu wa ta'ala ka zgjedh Islamin për fe, dhe sot do ta shohim me lejën Allahu te bareke ve teala ajetin 85, ku Allahu Gjelluala në mënyrë të prerë, të qartë, me citat, e pohon se feja e vetme të Zoti Gjellegjelalu është Islami, është Islami, dhe se feja e të gjithë pejgamberëve ka qenë Islami, dhe se muslimanët i besojnë pejgamberëve pa dallim, dhe se muslimanët i besojnë pejgamberëve pa dallim. Andaj, në këtë varg ajetës se do të amarim sot me lejnë Allahu të bare kjo e tjala, në mëson Zotë Jonë Gjele Gjelalu se asë një njeri nuk mund të shpëtoj vetën e vetë nga zjarë i gjenemit nëse nuk i dërzohet Allahut me Islam, nëse nuk e pranon Islamin për fe dhe Muhammedin sallallahu aleyhi sallam për të dërguar aleyhi salatu, aleyhi salatu sallam. Andaj, ky varg ajetës që i kaluam në bëri me dije se Allahu Gjele Gjelaluhu duhet të besohet pastër, dhe se nuk mjafton njeriu që të thot i besoj Zotit, sepse Zotit Gjele Gjelaluhu i besojnë krijesat natyrshëm, por Allahu Gjele Gjelaluhu ka bërë që ibadeti dhe miratimi të jetë shtesë fitrës. Cila është shtesë fitrës? Pra të bëhet adhurimi i pastër dhe Allahu Gjelaluhu. Për këtë arsye edhe krishterët thonë se i besojnë a Zotit, apo mirë po i shtuan birësimin e Isës edhe të Mërjemës alejha selam, duke dhënë se është bashorti Allahu subhanahu wa taala, i madh është Allahu xhelal xhelal nga këto shpifje. Andaj është shumë rëndësishme që të mësojmë Islamin e vërtet. Kjo surë na mëson neve Islamin e vërtet. Cili është Islami i vërtet? Cila është feja e Allahu subhanahu wa taala? Njeriu duhet të ketë vëzhgim, kujdes, nga se me këto gjëra nuk luhet, nuk bëhet hajgare, nuk bëhet humor eksumerat. Dhe njerëzit sot vëzër e morin çështjen e fes, disa prej tyre kanë biznes, disa prej tyre kanë tregti, disa prej tyre kanë për famë eksumerat, ndërkohë që besimtari duhet ta ketë këta jetë. Andaj thot Mahmud Shaki rahimahullahu teala, dietari i madh prej dietarëve të Egjiptit, thot duhet ta dim se feja te na është jeta këtë. Kur thuhet jetë, thuhet fe. Kur thuhet fe, kemi për qëllim jetën. Andaj ne duhet të frymojmë që shdo Allahu Gjelluala, ne duhet të jetojmë që shdojnë Allahu subhanahu, subhanahu e tjara. Sot dhe di marim me lejnë Allahu të barek e tjara ajetet, duke filluar nga ajetet 84 e surës Ali Imran. Nëse na premton koha, do të vazhdojmë deri tek ajeti 91 i kësaj suraje, me lejnë e Zotit subhanahu, subhanahu e tjara. Tani në këtë surë, dhe zër, do të bëjmë një ndërlidhje nga se kemi shpjeguar me gjanë e gatë në surën El Baqara. Atje kure kemi marë surën El Baqara, këthehuni në Kur'an, në surën El Baqara, ku Zotë i onë të bare kjo e tjara
na tregon neve se krishtarët dhe jehudit ka pretenduar se duhet të ndiqet udhëzimi i tyre. E Allahu Gjellola në mëson neve që udhëzimi i vërtet është udhëzimi Allahu Subhanehu ve Teala. Në surën El-Baqara, ajeti 136, ajeti 136, është i njëjti ajet me ndryshimin e lidhës me ajetin 84 nga surja Ali Imran. Pra, ajeti surës Ali Imran 84 është i njëjti ajet me surën El-Baqara ajeti 136. Pra ajeti cila është thënë në detaj atje, vlen edhe për këtu, ndërkohë që do të shohim disa shtesa pse këtu ka ardhur me ila, ndërsa këtu në surën Ali Imran e kemi me ala. Do ta shohim dallimin cili është nga fjalët e dietarëve të muslimanëve. Në këtë ajet Allahu Gjellola bjen urdhër. Kul amanna billah. Thuaj i kemi besuar Allahu Gjellola. Ndërkohë që këtu tek surja El-Baqara ka ardhur shumës kulu. Dhe thotë Sheikhul Islam Utejmije, ajeti ajetin e shpjegon. Ajeti ajetin e shpjegon. Kulu, këtu ka ardhur kul. Dhe si cila përfshin shpjegim të tjetrës. Kulu është besoni ju të gjithë. Pra ti o Muhammed me besimtarë që të besojnë tyje. Këtu kul është besot ti, po përfshin edhe besimtarët. Por me çka argumenton kjo? Argumenton se edhe pejgamberi alayhi salatu wasalam e ka pas obligim me besu çat çka e besojnë besimtarët. Pra kur Allahu gjithë i thot besimtarëve, besone këtë, i pari që të tirohet me besu është Muhamedi alayhi salatu wasalam. Andaj Sheikhul Islam ibn Taymiyyah rahimahullah thot pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam ka qenë i detyruar. Sikur që janë besimtar të detyruar të dëshmojnë shahadet se Muhamedi alayhi salam është i dërguari i Allahut, ka qenë i detyruar edhe Muhamedi alayhi salam kështu. Çish ka qenë i detyruar? Ai ka qenë i obliguar me besu se o pejgamber. Pra dosh me dëshmu se unë jam pejgamber dhe mos me pas dyshim këta. Wala takunanna min al-mumtarin, i thot Allahu gjithashtu pas në Kur'an, mos zgabo me dyshue. Mos zgabo me dyshue. Pse është thon kjo vëzët? Gase nga dyshimet e shumta. Si e pengamer apo dhe ka qenë njëri. Edhe Allahu Gjellola ka forcu, ka dhe mos dysho. Qka mos me dyshue? Që je i til, që je pengamer i dërguar i Allahut. Në surën El-Baqara e kemi marrë këta. Kulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyun min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Thuani, pra thoni ju tok bashk, i kemi besuar Allahut dhe ajo e cila na ka zbrit neve dhe ajo e cila i ka zbrit Ibrahimit dhe Ismailit dhe Ishakut dhe Jakubit dhe esbatve. Esbatve cilat janë një mërmejnë nipat. Nipat, djemë të Jakubit apo nipat e Jakubit në dy komendet të djetarve. Pra esbat, 12 esbat, kabile. Pra djemë të Jakubit a.s. me krye me Jusufin a.s. Wa ma utje Musa wa Isa. Dhe asaj e cila, dhe ajo e cila i është dhënë Musës dhe Isës, dhe ajo e cila i është dhënë të gjithë pejgamberëve nga Zoti i tyre, nuk bëjmë ndallim në asnjërin prej pejgamberëve. Dhe ne ndaj Allahut jemi musliman. Wa nahnu lahu muslimun. Wa nahnu lahu muslimun, dhe na vetëm Allahut i dorëzohemi dhe i bindemi. Tani kthehemi surës Ali Imran dhe ajeti i cili ka ardhur në radhë. Thad Allahu te bareke ve teala surën Ali Imran ajeti 84. Kul amanna billahi wa ma unzila alayna wa ma unzila ala Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Injetja e vëzhat me një trajt pak më ndryshe. Thad Allahu Jellala, thuaj o Muhammed alayhi salatu wassalam, i kam besuar Allahu, i kemi besuar Allahu Jellal Jalalu. Dhe këtu argumenton dhe zërë se kul amenna, pro ne besojmë. Nuk ka thonë kul amen tu, po thuj besuam bashk. Allahu Gjellë Gjellalu, qenjës më të lartë, e cila nuk ka të ngjajshëm, ka cilësi dhe emra, dhe është i vetëmi që meriton adhurimin. Allahu Subhanahu wa Teala. Wa ma unzile alejna, wa ma unzile alejna.
dhe ajo e cila na është zbrit neve, Kur'ani i Allahu Gjelle Gjelalu. Wa ma unzile ala Ibrahim, dhe ajo që është zbrit Ibrahimit. Qëka është zbrit Ibrahimit nuk në ka ardhë neve, po se edhim si kanë zbrit fleta dhe fletushka, dhe se të ka spash shpallet Allahu Subhanahu wa Teala. Cilat janë ato shpallet nuk edhim. Andaj këtu da marim se ne shumë regjera i besojmë në mënyrë të përgjithshme, ndërko që nëse në kërkohet detali, nuk i dim ato. Andaj do që i khulisamu të imi, rahimahullah, shumica e muslimanëve i din gjërat në përgjithsi, jo në detalj. Shumica e muslimanëve i din gjërat në përgjithsi, jo në detalj. Dhe si kur ti kërkohet detali, do shkatroheshin. Dhe si kur ti kërkohet detali, do shkatroheshin. Thot, Allahu Gjellewala, wa Ismail, dhe ajo cila e zbit Ismailit, dhe Ishakut, dhe Jakubit, dhe Esbatve. Sibut, Esbat janë domodin kabile. Domodin që kanë rrjedh nga Jakubi alayhi salatu wassalam. Është komentuar me djemt e tij dhe është komentuar me nipat e tij. Ata të cilët kanë thënë Allahu që nuk i ka bërë ato pejgamber për shkak se kanë rrit, kanë thënë janë nipat. Ata se kanë thënë Allahu e ka pranuar pendimin për vëllezërit të Jusufit, kanë thënë ata janë pejgamber. Ata janë pejgamber. Dhe ka përmend Ibn Xheri rahimahullah dy për qendrimet të parave të muslimanëve, wa ma utiya Musa wa Isa. Dhe ajo e cila është dhënë Musës edhe Isaut alayhi salatu wassalam, wan nabiyun min rabbihim. Dhe të gjithë pejgamberëve që kanë marrë nga Zoti i tyre, ne nuk dallojmë në asnjërin prej tyre. La nufarriqu baina ahadin minhum. Ne nuk dallojmë asnjërin prej tyre, wa nahnu lahu muslimun. Dhe ne përpara Zotit xhelal xhelalu jemi të dorëzuar. Kjo ajet jep detale si duhet besuar. Fillojmë nga Allahu. Ne i besojmë Allahu. Dhe emri Allah është emri më i përvetshëm i Zotit Gjallë Gjallalu. Dhe këtu nuk duhet kushtuar vëmendje askujt për njerëzit të cilët kuptimet e Kur'anit nuk i referojnë në shpallje, kuptimet e Kur'anit dhe shpalljes nuk i referojnë tek shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra, me pajtimin e krejt muslimanëve, këtu s'kanë diskutu as shia të srafidit se lexohet amen billah. Edhe emri është për qëllim Allahu Subhanehu ve Teala, emri më i përveçëm. Andaj kemi përmend të emri Allahu Gjellewala, se djetarë kanë diskutuar a është ky emër që ka burim etimologjik gjusor apo emër i përveçëm i Allahu Subhanehu ve Teala. Kemi përmend të emri Allahu Gjellewala kur kemi fol për emrin Allah. Disa kanë thënë për tyre, sikur që ka ardhur nga Imam Shafiu, se është emër alem, i përveçëm. Çfarë është i përveçëm? Pra s'ka rraj etimologjike. Dhe disa prej tyre kanë thënë, siç është Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dhe Ibn Qayyim al-Jauziyyah dhe të tjerë dietarë, kanë thënë emri Allah ka etimologji, e cila vjen nga emri Ilah, Elihe, e i Ma'bud, i adhuruari. Pastaj është bërë i përveçëm Allah. Është bërë i përveçëm Allah. Dhe kemi përmendur fjalën e Ibn Qayyim al-Jauziyyah se e emri Allah është emri që i dallon muslimanët. Andaj kur ti shkon në botë dhe gjen besimtar të feve të tjera, kur do ti miniherë me deklaru vetës e si ata, shka i thu besoj Allahut. Por shemu, nësi i thu besoj Zotit, krishterit thot edhoni besoj Zotit, jehudia thot edhoni besoj Zotit, ta shka ndalë plotë dhe i besoj një farë Zotit tjetër, Zotit Shqiptar dhe thënaj. Kini pa, një Zot e ka vetë dhe Shqiptar, hasha vë kella, lusim Allahut në iruan mendjen, ja Rabbel Alemin, o shumë rëndësi vëzër, livrit njëri, në vizë dhe mos, s'ka kur kushebe në veti. Kur i thuj i besoj Zotit, kjo është e përgjithshme. Kur thuj i besoj Allahut, ndahan. Kur i besoj Allahut gjelera, ndahan. Andaj veç musliman i besojnë Allahut. Krishterës i besojnë Allahut, jahuditës i besojnë Allahut, krejt ata se thujnë, na nuk besojnë shpalje, nuk i besojnë Allahut. Andaj tha Allahut, kul amen në billah. Ju besimtarë dhuni i besuam Allahut. I besuam Allahut subhanahu wa teala. Pastaj, i besojmë edhe cilësit e këti Allahu. Edhe cilësit e këti Allahu. Dhe ne besojmë se këti Allah s'ka fillim as mbarim. Është i pari pa fillim, i fundit pa mbarim, më i larti në qenjën e ti dhe lartësinë e ti, dhe ai i cili nuk i ikë kur gjo prej drejtimit dhe menaxhimit të krijesave. Pastaj besojmë as ka na e thëtë Allahu gjanë vazhdim. Wa ma unzile alejna. Dhe në ajo që në është brit, neve. Tek neve. Këtu dhe zër, shikoni surën e Bakara, ajeti 136, atje e keni, kulu, amen në billahi, wa ma unzile ilejna.
Të e kena alejna. Dhe në gjuna dhe avezat, gjdo lidhse ndryshon kuptimin. Gjdo lidhse ndryshon kuptimin edhe nëse në bas këthejnë me një ven. Por pa tjetër ka me edhe një kuptim tjetër. Qfar është alejna edhe qfar është ilejna? Thot Tahir ibn Ashur, djetari prej djetarëve të shquar të muslimanë në libën e ti, et të hriru e të nëvir, në komentin e surës Ali Imran, thot, el mukhatabu bi fi'li kul, huë në nëbiju sallallahu aleyhi sallem, thot, ati të cilit i është drejtuar ligjerimi me fjallën urdhërore, kul, thuaj, është pengamberi Allah, sallallahu aleyhi sallem, li e kule dhalike bi mesmaim minën nasi, muslimihim wa kafirihim, thot, që ta thot para kitë dynjajës, para veshëve të gjithë njerëzve, muslimanëve për i tëre dhe pabesimtarëve për i tëre, thot, që tu athoje këtë qka, oj, ka ardhë vazhdim. Wali dhali ke gja e fi hadhi l'aje, wa ma unzile alejna. Thot, dhe në këtë ajet ka ardhë, ajet cila në është zbrit, neve, alejna, ka thonë, ej, unzile alejje li të blighikum. Më është zbritur mua, që tu a komunikoj juve, që tu a rëfej dhe tua tregoj juve. Fe gjaale inzalehu ala rësuli wal ummeti li shqirakihin fi vujubil ameli bima unzil. Thot, e ka bërë zbritjen mbi pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe umetin në mënyrë të përbashkët për shkak se krejt bashkë kanë obligim me punu me këta. Pra edhe pejgamberi sa obligohet me besu në Allahun dhe me besu në pejgamberin e vet dhe me punu në bazë të kësaj pejgamberie. Me punu në bazë të se pejgamberie. Wa adda fi'la isti'la wa adda fi'la unzila huna bi harfi ala bi'tibari an al-inzala yaqtadi uluwan. Dhe vini re këtu tani është shumë rëndësi. Thot dhe në këtë ajet foljen unzila e ka lidh me lidhsen ala. Ala. E kjo ala dhe zër është e keni shpjeguar te emri Allahu al-Ali al-A'la subhana rabbiyal a'la. Edhe emri Allahu Gjela El Ali, wa hua El Ali Jul Azim. Tani këto dy emra dhe zërë janë emra të lartë Allahu Gjela Gjelalu. Ar-Rahmanu Ala El Arshistawa. Ar-Rahmani Allahu Mbi Ala. Pra gjithmon Ala vjen mbi lartësi. Për dishka të lartë. Për dishka të lartë. E thot Tahir ibn Ashur. Thot në këta jetë ka arë me Ala. I njëti ajet në surën e Al-Baqara ka arë me Ila. Cili është dalimi? Dhe në këto harfe dhe zërë ka kuptime të cilat dalojnë dhe këto dalime vëzër e bëjnë mrekullin e Kur'anit. Se si e thot me një ajet, një kuptim dhe në tjetërin në kuptim duke përfshin si cëla në vetë veti tjetër. Sikur që islami përfshin iman dhe imani përfshin islam. Islami përfshin një pjesë të imanit dhe imani përfshin një pjesë të islami nërko që janë të ndara kur të përmenën të dyjat. Nërko që janë të ndara kur të përmenën të dyjat. Thot, e ka përdorur këto lidhsen ala për treguar se zbritja ha, e bën të përfshihet domosdoshmërisht lartësia. Pra që ki Kur'an ka ardhë prej lartë. Unzile alejna. Ka ardhë Kur'ani prej lartë. Dhe kjo dhe zërë shumë e rëndësi që të kuptohet nga besimtari. Se shpallja vjen prej lartë. Shpallja vjen prej lartë. Dhe kuptimet e shpalljes, kuptimet e shpalljes, se qëfar ka dash me thënë Allahu Gjellë Gjellalu hu, ne i të rekon neve pengamberi alai salatu selam, prejnë tokë, li të bejin e linë nësi manu zile i lejhim, tu a shpjegosh njërës dhe qëfar u ka zbit atyre, qëfar u ka zbit atyre, pra teksti ka arë prej lartë, kuptimi prej ka vjen, kuptimi prej ka vjen, kuptimi vjen për pengamberi alai salatu selam. A da e shiko dhe zërë, thot Tahir ibn Ashur, fa usulu shay'i al-munazzali usul isti'la wa uddiya fi ayati surat al-baqara bi harfi ila. Thot ka ardhe me kët harf ala nga se ardhja e një gjëje ka ardhe me lartësi isti'la, por ka ardhe me lart prej lart. Dhe ki Kur'an dhe Zot ka madhështinë e zbritjes, apo ka madhështinë e zbritjes, dhe fakti që ka ardhe prej lart është i paprekshëm, është i paprekshëm në citat dhe në kuptim. Në citat dhe në kuptim. Si në citat dihet kur kush e ndron Kur'anin. Dhe si në kuptim, sa herë që dikush e devion kuptimin e Kur'anit, Allahu dërgon njerëz
të cilët e ngjallin kuptimin e Kur'anit. Sikur që ka thënë pejgamberi alayhis salam, Allahu në çdo 100 vjet u dërgon umetit tim nga një njeri i cili u ripërtrin fen. Ktu ripërtrin çka? Ajo është çfarë ripërtrin? Kuptimet. U ripërtrin kuptimet. Thot, ndërkohë që ka ardhur në surën Al-Baqara, qulu amanna billahi wama unzila ilayna. Thot, atje është përdor me ila, bi harfi ila, bi ehtibari enë l'inzal jetë dhamma në l'usul, wa hua jetë adda bi harfi ila. Thot, ka arë në sunë al-Bakara me ila, duke e përmend arritjen posht, dërsa ka arë këtu ala, duke e përmend burimi pika ka arë. Dhe kjo dhe zërë qëfar i thënë, el mursil o el mursel. A i cile ka dërgu, prej lartë, dhe kjo i cile ka pranu, posht. Apo, Allahu e ka dërgu Muhammed a.s. Prej ku e ka dërgu? E ka dërgu për 7 palqijeve, lartë, bi arqin e vetë. Ku e ka dërgu në tokë? Pra kikur andërës e ka zbit i 7 palqijeve dhe ka zbit në tokë. Edhe ledzohet, qikur që e ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, Gjibrajit a.s. e përcjellu dhe të Muhammedi a.s. Thot, awel gjumle të ehtirat, të dhe kjo fjali është ndërmjetëse, westi enaf dhe filon me një temë të re, litë të lkinin nëbiji s.a.s. el muslimin e kelamen gjemian, li ma'an el islami, li edumu alej, wa ju li nëbiji lil umemi, neshe e ankauli i e fëgajra dini, lahi jebhun. Thot, kjo fjali, kul amenna billah, ka ardhë ndërmjet fjalijes e cila ishte maharët, cila ishte maharët dhe zërë, këta në Kur'an, ajetin 83, e fëgajra dini lahi jebhun, a kërkojnë dhe një fejë tjetër jashtë a fejës Allahu, jashtë a fejës Allahu. Tani, ka arë kjo fjali ndërmjetëse, që të regojë cila, qëka të të mi besu Allahu Gjellë Gjellalu dhe qëfar përpshinë e fejën e vetë, që të bëhet e qartë cila është fejë Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj, a kërkojnë fejë tjetër, thëtë Allahu Gjellë Gjellalu hu, të regojë të ju Muhammed, diktojë atyre, që të besojnë kështu dhe kështu. Që të besojnë kështu dhe kështu, dhe ju ka treguar muslimanëve fjali për mbledhse, për kuptimin e islamit. Andaj vini re, mini ajeti 85 ka thot, wa men yabtaghi ghayra al-islami dinan. Dhe kushdo që kërkon jashta islamit. Dhe vini vëllezër theksona atje, ajeti 85, ghayra al me el është, ghayra al-islami dinan. Nëse dalin njerëz dhe thonë, s'ka fe islam. Dhe subhanallah. Edhe njerëzve ka ardhur puna më kanë thënë se feja Allahut është islami, që feja e Kur'anit është islami. Këtu islam në kuptimin gjuhësor cila është dërzimi. Kujt më dërzu? Kujt më dërzu? Allahu subhanahu wa taala. Në cilën formë u dërzu? Ja ndërzuat edhe krishterët. Ja ndërzuat edhe jehudit. Por Allahu xhallahu çfarë ju ka thënë tu di palve e fa ghayra dinillahi yabghun. A jashta fe sallallahu për kërkojnë fe, ndërkohë që ata kanë fe. Kan krishterizmin dhe kan jehudizmin. Ata cila fe Allahu xhallahu. Kjo e cila ka arë me kul, thuaj, diktat, beso këta, beso këta, beso këta, më përmbajtjën e asa që ka thënë Allahu subhanahu wa tjala. Andaj, thot Tahir ibn Ashuri, thot Allahu Gjellola e ka zbit këtë ajet, që tjetë gjithë përfshirës për kuptimin e islamit, që të vazhdojnë musliman me nejtë në islam. Që të vazhdojnë muslimanët me nejtë në islam dhe që tua publikojnë të gjitha umeteve se na jena musliman. A dhe shikoni si përfundon ajeti, wa nahnu lehu muslimun. Na i dhe Allahot jena musliman. O dhe zë du të me lutë Allahot na të ditë që na jena musliman dhe na Allahot me na forcun në islam. Shikoni dhe shahe ka lutë Ibrahim a.s. këthe në sunën al-Baqara. Dhe kima me dhe zërë se ajeti ajeti dhe shpikojnë dhe mas mirë të kuptojnë akështu. Kush është bërcjel me Musaf dhe thejet në Kur'an. Çka e ka lut Ibrahim alayhis salam Allahu xhallahu ala që të bëhet me Kur'an. Me Kur'an. Mos flasim për hadithet e shumta të pejgamberit alayhis salam, buljen Islam ola khams, o ndërtuar Islami mbi pesë. Islami o Zot. Feja e Allahut është Islami. Dini i Allahut është Islami. I zbritur te pejgamberi alayhis salam, pejgamber arab. Arabo pejgamberi selam. Apo nëse Kurani s'ko ka arabisht, hasha, qka është pengamberi Muhammed?
Çka është Muhammed e Selam? A nuk është Arab? A Shqiptaru konë Muhammed e Selam? A Turku konë pengamen e Selam? A Gjermanu konë pengamen e Selam? Dhe zë këta nuk e pranon kërkush në dunja. Arabu konë. Allah e ka të zhjith pengamenin Arab. El Umijin. Dhe pengamen e Selam s'ka dit me shkujt dhe me lezu. S'ka dit me shkujt dhe me lezu. Dhe ne kemi përnejnë se kjo, thot Ibn Hazm Asqalani, por pengamen e Selam ka zhjith man kabe, vler. Për neve është e met. Sot kur ti do me në nëshmu u dikan, qka i thu? Analfabet. Zdi asë me shkujt asë me lezu. A i thu qështu? Po lebe se ki analfabet është. Dhe kjo është e met, apo? Për pengam e sam zvlen kjo. Për pengam e sam kjo vler. Pse o vler, dhe zë? Qështë mund të bukaj vler, a zdi me në shkujt dhe me lezu. Zdi me shkujt nga shkrimet e shkruara me boj. Dhe nuk din me shkrujt me shkronja. Allahu që e ka bo këtë fakt që tjetë argument se Kur'ani i ka zbit për janës Allahu që levala. Që mëstoj e dikush, ki ka lezu shumë libra dhe normal se i ka thonë këtë fjali. Allah i ka kut në rajnë, komplet mundësi që të mishkut i kujtë me nja, pi ka i murë ki këto, kështë dhja s'me lezu. Qish ka mujtë më ardhë me një libër që i sfidon krejt dynjan, as kushtën e thotë një fjali të njajshme. Dërkush a i s'ka dit me lezu, as me shkujtë. Ska dit. E kemi vërnë shpesh luftën e Hudejbjes, vëllezër. Luftën e Hudejbjes, marrveshjen e Hudejbjes, pejgamberi selam i thuhet fshije emrin Muhammed Resulullah, fshije mi Muhammed Resulullah, fshije. Dhe Aliu s'do me fshi. Normal nga krenaria dhe nga besimi, por pejgamberi selam nuk do me fshije. Edhe çfarë ka ndodhur, vëllezër? I ka thonë pejgamberi selam, ku shkruan Muhammed Resulullah? Pra, ku janë shkronjat? Ska dit me lezu. Që t'ja qese bojën t'a fshinje. Ka thonë, shkrujem mi Muhammed ibn Abdillah. Shkrujem prej Muhammedit të biriti Allah. Që kjo vlezës, vini këtë rej këtë skenë. Ku shkrujnë Muhammed Resulullah? Nuk ka dit me lezu. Sallallahu aleyhi sallem. Pa ajo është pejgamberi dunjajës. Ajo është i dërguar i Allah. Qka që na di me lezu? Qka që na di me lezu? Duhet munda gjërat dhe mi kuptu ashtu si qenë. Shkojmë në surën Al-Baqara, ku Allahu gjithë në tregon për Ibrahimin a.s. Qka e ka lutë Allahun mu kanë? A ka thonë, o Zot, banë muë, qka? Këni pa, elhamdulillah, kam linë shqiptaru knaqa. Qka janë të fjallu, e Zot? Qysh njët Gjermani? Qysh njët Turki? Qysh njët nacionalitetet tjera? Kur ti i thu, elhamdulillah, krenar, qka krenar? Që të kalim babaja që shtua? Andaj kër e kanë thonë, pejgamberi selam, në filani po krenohet me kabile. Filani me krenohet me kabile. Ka thonë, pejgamberi selam, fjalë të ashpra. Wallahi, mos më kanë këto media që i kputin këto, do të tregoni me citat të hadithe. Po janë as të poshtë se i thonë, këyre pejgamberi çka fol. Ka arë njëri dhe ka thonë, ja Resulullah, filani po krenohet me kabilen e vet. Ka thonë, pejgamberi selam, fjalë të ashpra barat, me kabilen e vet. Dërkohë që sot njerëzit e kanë bërë vlerë këta. Dëgjone çka thot Allahu xhelalu në surën Al-Baqara ajeti 128. Thot Allahu te bareke ve te ajeti 128 nga surja Al-Baqara. Thot Allahu xhelalu ala. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka. Vazhdo theksoni këto. Un jam musliman. Raditu billahi rabban. Qish ka ardhë hadisa i muslim? Raditu billahi rabben. Ska ardhë bi shqiptaria dinen, bil islami dinen. Jam knaq me Allahun Zot dhe me islamin fe. Allahun abof musliman deri në akhirat, ja rabbel alamin. Me jetu si musliman, mu zhvillu si musliman, dhe me daft frimën e fundit me iman dhe me islam, ja rabbel alamin. O shumë rëndësi, vëzër. Dhe këse sot njerëzit janë të lujt me fe, janë të bo ajgare. Çka ti kujtohet? Nëse ku më dish vetëm shit. Feja e iPhone-it. Krenar që jam fen e iPhone-it. Krenar që jam fen e kompjuterit. Çudi jo vëzë, vallahi çudi. E lutim Allahun që Allahu të harroni imanin ton. Thot Allahu gjatë surën Al-Baqara, ajeti 128. Thot Ibrahim alayhis salam, Zoti jon bashkë me djalin e vet kan thon. Waj'alna muslimaini. Na bën neve dyve dy musliman. Dy musliman. Andaj, shiko vëzër, Allahu gjelluala në thirë neve që të ndjekim fene Ibrahimit. Sure Al-Baqara, ajeti 135. Kull bel millete
Ibrahim. Kanë thënë jehudit, bëhuni jehudi. Kanë thënë krishterët, bëhuni krishterë. Sot po thojnë, bëhu shka mos. Allahu gjatë thotë, bel. Jo, asë një anën. Millet e Ibrahim, vesh milletin e Ibrahimit. E cilë jo millet e Ibrahim, vëzër? Këthau, sule bakarën 128. Rabbena wa gjallna muslimejni. O Zot, në bandi musliman. Kalipi Allah, banë musliman, o Zot. Për nga merë ka qenë, banë musliman, o Zot. Pasaj e alut, ka thënë, u e minë dhërrije tina dhe prej pasardhësëve tonë dhe për bive tonë, umeten muslimeten. Banë umetin musliman. Që kanë thënë, o Zot? Musliman me në bohe. Andaj, privilegji majnë madhë këtë unja është mu konë musliman. E jo di shka tjetër. Po, askush se më onë në sënëtetin e vetë, asfisin e vetë, dhe nuk lejohet me mohu fisin o vezër. Për nga meri sallallahu alaihi wasallam ka thënë, prej kufrit është me mohu fisin. Prej kufrit është. Ti ke linë shqiptar. Dhe diku shka je, si thu jam shqiptar. O zma me mohu fisin. Në ena piqës e kabile. Prej fisit të shqiptarëve. Musliman. Elhamdulillah. Po njëzit po i mundon o vezër që shumice shqiptarëve deklarohen musliman. Se me bona? Qka t'ju bojmë la? Shumice shqiptarëve masjoni deklarohen musliman. Deklarohen. Venire, deklarohen. Çka zbatojnë si cili e ka përgjësin të Allahu Gjellora. Shumit se shqiptare në Maqedoni deklarohen musliman. Jo me statistikë, jo me filozofia. Shumit se shqiptare në Kosovë deklarohen musliman. A leja dhe media shka bojmë poterate. Shumit se kosovarët deklarohen musliman. Shumit se shqiptare në Shqipëri deklarohen musliman. Çka të bojnë anë? Kjo nuk e mohon. Kabile shqiptare musliman me fe. E ku ke pa ati shqiptar pa fe? Shmundet më kanë pa fe. Ose pagan, ose krishter, ose jehudi, ose musliman. E lusim Allahun që Allahu ta shton numrin e musliman e ja Rabbel Alemin. A vëzër në ejna musliman. Dhe i kemi krejt muslimanët vëzër. Krejt muslimanët vëzër. Thotë Allahu gjelluara, Rabbena wa gjallna muslimejni lek. O Zot në banë dy musliman neve. Dhe vini dhe i vëzër këtu ka ardhë muslimejni emër. Emër muslim e ka theksu ejni dë. Pasaj e ka theksu edhe një arë për zyti. Umet e muslimet e lek. Dhe në bën neve musliman dajteje. Dhe shumë është interesant. Ka arë zaman i keq. Qele surën e lahzab, surën e 33. Dhe dojnë nuk përmenën musliman në Kur'an. La hawla wa la kuwata illa billah. Nuk përmenën musliman në Kur'an. Kush përmenën musliman? Kush përmenën vëzim në Kur'an? Musliman nuk përmejë. Qële surën El Ahzab. Surja e 33. E qikojmë se qka përmend Allahu Gjellë Gjellalu në Kur'an. Në Kur'an. Qële surën El Ahzab. 33. Ajeti 35. Pra 33-35. Thëtë Allahu Gjellalu në Kur'an. Innel muslimina wal muslimat. Vërtet muslimanët dhe muslimanet. Kush janë këto? Kush janë këta? Innal muslimina wal musliman. Theksi veçan pastaj. Wal mu'minina wal mu'minat. Dhe besimtarët dhe besimtaret gra. Wal qanitina wal qanitat. Deri në fund të, deri në fund të ajetit. Kush është innal muslimina? Vërtet muslimanët. Kush për kanë bëu fjalë vezë? Për muslimanët. Nuk thot vërtet shqiptarët. Innel muslimin e vërtet muslimanët. As nuk thot innel arabe, as arabët. Se s'bohë fjallë. Qaj pengamberi cili ka qenë arab, Ebu Talibi dhe Ebu Lehebi kanë qenë dy arab qafira. Dhe ka malku Allahu gjela Tebbet jede ebi lehebin ve teb. Tu kanë arabi kulume ka malku Kur'ani. Dhe ndërkohë Hamza ka qenë Sejidu Shuhada. Zotnia i këtë, zotnia i këtë dëshmorëve dhe shahideve. A në dhe zërë, në Kur'an nuk ka nacionalizm. Në Kur'an ka bindin dhe Allahu Gjelluala. Kulu amenna, kul amenna, thuaj besuam Allahu Gjelluala. Innel muslimine vel muslimat, vërtet muslimanët dhe muslimanët. Rabbena ve gjallna muslimejni lek. O zotë në banë musliman dhe i teje. Wa min dhurrijetina, edhe fmitet tonë në banë musliman. E lusim Allahun që Allahut na ban musliman, edhe vlatët ton musliman, edhe printët ton musliman, dhe brez pas brezi musliman, ja Rabbel Alemin.
Kjo vëzër është duaja ma e mirë që na mund të bojmë të Allahu subhanahu, subhanahu e tjala. Thotë Allahu gjelën në vazhdim në surën Ali Imran, ajetit 84, thotë Allahu të barek e tjala, thotë, la në farriku bejnë ahadin minhum. Ne nuk dalojmë në asë një prej pengamberve. Dhe këtu Allahu gjelëla e mohon fanatizmin për pengamber. Dhe këtu dhe zë kujtë ati kritik për kanë është për jehudit, të cilët shpa që ka ndonë ena me Musën dhe nuk dojnë ati tërkan, dhe nana me Isën këtë disa që ka ndonë ena nuk dojnë ati tërkan. E Allahu gjelëla qëfar ka thanë për muslimanët, la në farriku bejnë ahadin minhum, ta rridhan lil jehud, duke i kritikuar ata se ata i ka ndonë njërzit dhe zë. Para me vëzër, i ka nda njerëzit në emën pejgamberëve. Parashtrohet pyetja vëzër. Parashtrohet këtë pyetje dhe shkruaj më të madhe, shkruaj më të mëlloja. Nëse nuk lejohet mi nda njerëzit në emrat të pejgamberëve, a lejohet mi nda njerëz në emën të xhallarëve? Nëse nuk lejohet me than, mi përblas Isën me Musën me Muhamedit me Ishakun me Ismailin, s'ban mi përblas. La nufarriqu baina ahadin minhum. Nuk dalloj me isën e tyre. Nuk dalojmë në mesin e tyre. Nëse zban mi përplas njerëzit në emër të pejgamberëve, a lejohet mi përplas njerëzit në emër ton? A jeti me mu, a jeti me atë, a jeti me ata? Qysh kena me dalë për para Zotit Gjellegjit? A me ndojnë a vezër na, si shto emër kam e në shpëtu të Allah, kam e a thënë Allah, atja me filani një kana, u kri hinë gjenet për 8 dirve. Këtu dhe adi, dhe vezër thotë qysh të ti? Gjenjeti një adi që thotë, a me filan hoqin një kana, u kri ti? Minë jarki me hije. Jo, vëzër. Dhe të shumë në hadithin e pengamere a.s. Allahu gjela, hadithin kanë zimë Ahmed Musnet, nga pengamere a.s. I thotë Allahu gjela gjelaluhu veprave, namazit, sadakaje, zëqatit, agjërimit, ju thotë, ju jini kajrate, ju jini veprat mira, dhe pasaj del islamit e Allahu gjeluala. Dhe i thotë Allahu gjeluala, bike u ferriku bejnë nësë. Me tyje sot i daj njerëzit. Del islami për para Allahu Gjellala, i thatë Allahu Gjellala, me tyje sot kam i daj njerëzit. Kusha musliman kam e ingjenet, e kusha jo musliman nuk ingjenet. Kjo bindja jo, vëzër, mës me pas që këtë bindje ti del pi feje. Kush do që me ndonë se jashta musliman me besimtar hakikat mrena dhe për jasht, jo munafika. Se munafiki pi për jashta musliman deklarativisht, por mrena nuk ka besue. A dhe dhe Shekhe Hulsan Butejmije, rahimahullah, definicioni i munafiklo këtë cili o, me besu pëj për jashtë, me më hu pëj mrejna. Kush do që beson se jashtë të besimtarve, kanë me hinë në gjenet dhe zërë, e përgënjështonë Allahu në gjelë gjelalu. Allah dhe dhe veç besimtarët, ki thotë jo veç besimtarët. Pra Allah për rejnë, njani për dheva të rejnë. Wa men astaku min Allah i qila. A fol di kush ma drejtë se Allahu gjelë vala? A dhe zërë, ne nuk ndajnë me asë një pengamber. Tho Shekhu Lusamu Tejmi, rahimahullah, në përmledin e fetfave të ti, thot në një prej luft prej luftrave të muslimanve, musliman në një luft prej me të tjerët, ata, jo muslimanët, i ashajnë musliman e Muhammedin sallallahu aleyhi sallam. I ashajnë Muhammedin sallallahu aleyhi sallam. Vini redhe zërcaj, tho Shekhu Lusamu Tejmi, nga hidrimi i muslimanve për pengamberin aleyhi sallallahu aleyhi sallam, disa muslimanë, gjahila, ignorant, e shajnë Musën edhe Isën. Pra ato ja shajnë Muhammed Islam, to njëjtën ja thënë për Musën Islam. Nuk u banë, dhe zë. Nuk u banë. Pse? Se Musa, për në këmberi Allah. Nuk u banë, lanu fërri, paremon, lanu fërri, ku pejnë ahandi minu. Dikush të, pa ima shajti Muhammed Islam. Po kush të ati si Musën jatin dhe? Musën jotin. Kura ja gjërun, jehudit në Medine, ditën Ashura, ditën e dhjetë muajt Muharram, pejgamberi më tha, pse ja xhurojnë? Than çike ditë ka shpëtuar Allahu Musa alayhis salam. Tha unë jam më meritor për vllavin tim. Ai vllavia nuk bën vëzë njerëz që kanë jarë keni pa Sheikhul Islam te mia, thot shumë prej muslimanëve nin thera ngjiksat e veta për disa prej të parëve të muslimanëve nga përmendja e madhe që ja bën njerëz të adoletit. Edhe ka pru shembull Aliun dhe Hasanin dhe Husajnin. Të i përmenë rafidit shumë, dikush thot, e keni po kërën i dikant për shumë, të thonë, ka thonë Ali Radiallan, ka thonë Hosejnja, dhe dikush thot, e, ki, shkaj ka be halët, a është sunia, është, dhe zë kjo ndikim i mediatik,
kur ti për shembull dikush fashëndon sot krishtar Isa alayhis salam, Isa dhe na më thonë Isa jatinëve, kush tha marrë që janë jatinëve? La nufarriqu baina ahad minhum, s'ka mi dallu pejgamberët. Çaj pejgamber çka ka bëu Isa pejgamber, çaj Allah çka ka bëu Isa pejgamber, çaj Allah çka ka bëu Musa pejgamber, i njëjti Allah i ka bëu të gjithë pejgamberët pejgamber dhe i njëjti Allah e ka vulos pejgamberin te Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam. Ana la nufarriqu baina ahad minhum, nuk banë mi përça njerëzit në emër të titujve. Sikurse përmendëm vetë se nuk lejohet mi përça njerëzit, ç'i tha Sheikhu Zamdemie, në emër të medhebeve. Zba me e përqo njërë në emër të Ahmedit, të Ebu Hanifës, Malikut e Shafiut. E sot fatkecisht njërëzit i përqojnë musliman në emra shumë më dëvegjel se sa këta katër imam. A di kush e kanë dhe imam Ahmedit? Shto që e kësëm në mi, zban mu për lanë e mën të ati. A di kush e kanë Ebu Hanifës, zban mu për lanë e mën të ati. 70.000 hatë me i gabon të njëtën e vetë. 70.000 hatë me i gabon njëtën e vetë. Dhe thoshe i kësam, ajo imamë, zbanë mu për lanë e mën të ati, zbanë mu për lanë e mën të Shafiut, rahimehullah, zbanë mu për lanë e mën të imam Malikut, a banë mu për lanë e mën të madveshjës e këta emra? A në besimtari thot, la në ferri kubejnë e hadim minhum, ne nuk dalojmë në mesin e pengamberve, alejhimus salatu wassalam, dhe nuk dalojmë dhe nuk përqajmë umetin as me emra të tjerë, as me emra të tjerë. Thot Tahir ibn Ashur, thot, la nufarriqu bayna ahadin minhum, çfarë kuptimi ka? Thot enna la nuadi al-anbiya wa la yahmiluna hubbu nabiyyina ala karahatihim. Thot dhe ne nuk i armiqsojm pejgamberët dhe dashnia jon për pejgamberin ton nuk na nxit me urrej dhe një pejgamber tjetër. Dhe zot na mujna Gjemot, na e dojmë shumë për nga më sëlam, Allah e shtovë dashtinë tonë për nga më bërë nga sëlam dhe sëlam. Po kjo zbanë neve me na e gërvish Musën. A i për nga mërë i Allahotë. Nuk banë me na e gërvish dashtinë për Isën a.s. Për me e gërvish dashtinë për Nuhin a.s. Andoj thotë hoxha i madhi Jemenit Abdurrahman El Muallimi, Rahimeullah, thotë dashtinja jo për hakun. Dashtinja jo për hakun. Nuk na e lejon neve me ndihmu hakin me batil. Kini pa disa njës thot, a di shka vlo, a e do shumë hakin po, aspiti argumentet ta po, shka ajo vlo. Ja. Si më zdish me embrojt vërtetën, me të vërtet, le e krejt vlo. E vërtet ambrojt me të vërtet. Nuk mërtot, nuk ndihmot, a mund është me ndihmut Kuranin me Bibël. Me Bibëlin e rreme, jo me Injilin. Një një thot, a di shka, as për të kujtojt a jeti, apo, a di shka për Bibëlës, një maja vlo. Ja, kjo veç të rafidito. Rafidit e lejojnë rrena për me ndimue idejën e vetë. Nëse të nalë, nuk lejojnë. Nuk lejojnë rrena me ndimu kur gjohiq. S'lejojnë me rrena për me ndimu kërkan. Pse, o vezër? Sepse nuk ka mundësi ti me ndimu Kuranin, ama në bazën me avnu e batilin. S'ka mundësi, o vezër. Andaj, shiko, thot, ne, dashnijën që e kena për pengamberin tonë, nuk banë me në nëzitë këndër pengamberve tjerë. Këti dojna pengamberve. Normal se e dojmë pejgamberin alayhis salam më shumë se Allahu xhela ka e ka dalluar. Thot: "Wa hadha ta'ridun bil yahudi wan nasara wa hathu al ma'tufi wa taqdiruhu wa hadha al mahtufa wa taqdiruhu la nufarriqu bayna ahadin wa akhar." Wa taqaddama nadhiru hadhihi al aya fi surati al baqara wa hadhihi al ayatu shi'aru al islam wa qad qala Allahu ta'ala wa tu'minuna bil kitabi kullihi. Thot Tahir ibn Ashur. Thot ky ayat dhe kjo shpreje në këtë ajet, la në fërdiku bejna ahadin minhum, thot, është kritik e hedhur të jehudit dhe krishtar. Për shfar është qije, sepse ata ka nda mes pengamberve. Ka thonë, na i besojnë a Musën. Wa i dha qilë lehum, aminu bima enzal Allah, kalu minu bima unzile alejna. Wa jakfurune bima waraa. Wa hua l'haq. Thotë Allahu gjelë, kër ju thuët jehudive, besoni kështë që e ka zbitë Allahu. Ata dhe ne e besoni e veç të vratin. Allahu thotë, për edhe të vratin dhe Kurani një burim e ka. Tu dhja gjenë haq. Tu dhja gjenë haq. Thotë Tahir ibn Ashur. Thotë, dhe këtu ka një fshehje të fjallës në gjuhën arabe. Thotë, la në ferriku bejnë ahadin vë akhar. Pra ne nuk dalojmë në asë një pengamer dhe tjetrin. Pra
Në asni për nga merë se mora përshimu Slejot me e mor asni për nga merë Piti i parë, dhe të i funi slejot me thonë Përshimu thonë, ani unë e përshimu thotë Dikush nuk i fërkoj Muhammedin me Musën Jo, as me Musën, as me Nuhin As me Idrizin, as me Ibrahim Më asni për nga merë me tjetërin Ahad vë akhar As njërin me tjetërin Thotë ndërsa në surën Ali Imran Dhe të vjenë një ajet Ko Allahu të bare kjo e tela Në e pohon neve besimtarve dhe i pohon besimet e besimtarve të sahabeve pejgamberit alayhi salatu sallam ajeti 119 qoftë Allahu te bareke ve teala wa tu'minun bil kitabi kullihi dhe ju o besimtar i besoni librit komplet tërsi pa e nda njëra me tjetrën wa huna intahat al mujadalatu ma anasara nizran dhe këtu përfundon debati me delegacionin e Nejranit dhe vazhdon Allahu Gjelluala me ajetet të tjera thot Allahu të bare kjo e tëra para kësajna thot wa nahnu lehu muslimun e kemi shpjegu tek ajeti i surës al-Baqara ajeti 136 ne vetëm dhe Allahu të jemi musliman dhe vetëm dhe Allahu të jemi musliman të dërzuar ajeti 85 nga surja Ali Imran thot Allahu Gjelluala wa men jebtëghi gajra l-islami dinen felen juqbele min wa huwa fil akhirati min al khasirin. Kjo ajet është shumë e rëndësishme. Që të mësohet dhe të theksohen kuptimet e këtij ajeti dhe që të besohet fuqishëm se feja e vetme te Allahu është Islami. Theksoje këtë ajet 85 nga surja Ali Imran. Shkruaj në notës se dela që ta turbullon dikush prej youtuberave dhe tjera njëzve të tiktokave Luje i manë, vëzër Koa është koa e istiadës Koa e kërkimit mbrojtjës Ka të rësmetu ima muslimin nga pengamberi a.s. Ka thënë a.s. Do të vjen një koa para kiametit Qohët njerin musliman saba Eze akshami qafir Dhe anasjeltas Pse nga fitnet e shumëta Nga fitnet e shumëta, vëzër A kipa një stojnë Shpetikina valla kanë menguë Do atje përvoli kështu, do kështu janë përqaki dunjaja Kjo vëzë për shfar Për shak se njerëzit nuk kanë takë vëllëk Nuk kanë tutë për Allah u gjelluara Aj, do edhe në islam me hi Edhe në besim me hi Edhe mësë mi upë interesat grupore E asë interesat e dunjajës Jaja, nuk shkanë kështu Ta trullava Allah u gjelluara Nëse s'ki pas tërqëllime Nuk ta qarëson Allah Pse Allah me ta qarësu ti fejen pastër Ndërkot e qëllime se kitë pastër Nëse ti shkon të dikush Edhe e lipin asihat Edhe i thuk shire Fala ma unës, sam të tazan Pale fjallën e madhe tije Që i thuk ti, po hec po foli që Me tarti një njëri me than Jep ma një këshil Ama mos me nësi këshila jo të ka pale sa vend të une Qëka i thue? Po nuk të po këshiloj hec Masi s'ka fjalla e jeme vend të ti s'po të shiloj Mirve zë na kur i thujnë Allah u gjelala O zot na e ban të vërtetën të qarta shohemi Na u zonë dinin tan Nëse ti në këtë dua Ki njën men A të zënë Allah u gjelluara Ti kur thukë shtu O Allah u zëmë të vërtetën që ajo qka ashtë Ama unë jam të vërtetën Po qysh me të lëzu Apo Qysh me të lëzu kur ti je Pra O Allah Pra ti shkaj të thonë Qëtu ku jam qëtu forcom Ja Forcom të vërtetën tane Shka thonë imam Shafiu Rahim e Allah në libën e ti Errisere Ka thonë i besoj Allahut I besoj për nga merit Ali Salat e Selam Dhe fjalëve të dyve Me synimin e fjalës Shka ka ndash me thonë Ata, jo shka kuptojone Dhe zërna kure kuptojnë Kure lezojnë a Kur'anin A i besojnë a Kur'anin Që shë kuptojnë a na A shka thëjna Ala muradilla Që shka dash Allah i me thonë Kjo shumë rëndësio dhe zër Shka ka dash Allah me thonë me këta jeti Shka kena kuptu na Unë shme kuptu qka du Shikon njëzit qka s'kuptojnë për Kur'anit Ama shka ka dasht Allahu subhanahu wa ta'ala Me tha, thët Allahu gjelluala Kushtë dhe që kërkon fe tjetër Jashta islamit, vini reksa dhe zër Thët Allahu gjelluala, felen Felen, juqbelemin Len është lidhësja mohuse E cila hinë në folje Dhe foljes I jep kuptimin E përgjithmon shmërisë Ardhme për kur Felen, juqbelemin Kur nuk do t'i pranohet ati Në asë një ras nuk do t'i Nuk t'i pranohet Atina Wa hua fil akhirati minel khasirin Dhe në akhirat Do t'jetë prej të
humbore. Thot Tahir ibn Ashur, thot fjalë Allahu gjelohu wa mejeb të gjigajra islami dinen, thot kjo fjalia, kjo ajet, atfun ala gjumlet e fëgajra dinillahi e bëkhun. Kjo thot është e lidhur me fjalin para prake, me ajetin para prake ishtë ajetin 83. Andaj tha për ajetin 84 është fjalin dërmjetëse. Kjo shumë e nësitë dhe të kuptohet, kush i kupton gramatikën e gjysorabe e kupton. Ajetin 83, thot Allahu gjelohu ala, apo kërkojnë fe tjetër përveç fesë Allahut? Mirë, cila feja Allahut? Ka hi me fjali ndërmetëse, ajeti 84. Pasaj ka arë gjevabi, edhe është lirë fjalia tjetër, ajeti 85, va menje të gjigajrat islami dinën. Se parashtrojt pitja kështu, kër i thu dikujna, a jashtë ta fesë Allahut i të lip feja? Dikush mundet me thanë, po cila feja Allahut? E vjen ajeti 85. Va menje të gjigajrat islami, feja Allahut islami. Feja Allahu Gjellola është islami. Dhe të nga vjena jeti inë dine, inë Allahi el islam. Feja të Allahu Gjellola është islam. Thot Tahir ibn Ashur, wa ma bejnehuma i'tiradun kema alimte wa hadha ta'sis ta'jisun li ahli l'kitabi minën nëgjati fil akhira wa raddun li qawlihim nahnu ala milleti Ibrahima fa nahnu najuna ala kulli halin والمعنى من يبتغي غير الإسلام بعد مجيء الإسلام وقرأه الجميع بإظهار حرفي الغين من كلمة من يبتغي وكلمة غير وروى السوسي عن أبي أمر إدغام إحداهما في الأخرى هو الإدغام الكبير فالطاهر ابن عاشور فالطاهر كيف يلي براف يلي آيات تغيط بيس فالطاهر كار تفار كار برتك بوت فيني ريك صحيح برتك بوت شبريسر e ithtarëve të librit, krishterë dhe jehudi, se mund të shpëtoj në akhiret. Nëse nuk shpëtoj në vëzër, krishterë dhe jehudit me kret atë ibadet që ka e bojnë, dhe me ket ato disiplinat në feneve që ka i kanë, prej murgjëve, dhe prej sinagogave, dhe prej rabinave, të cilët ja përkushtojnë jetën, fejes së tyre, nëse kjo ajet u amol, atyre shpëtimin, a ka me shpëtu në akhirat loj loj njeri që ka shpik loj loj teorie pa kur farë baze këta që bazën e kanë pas Teurat dhe Injil Allah dhe nuk shpëtojnë tërës ati në islam thot Tahir ibn Ashur dhe kjo ajet është kundër përgjigje për fjalën e tyre ne jemi në miletin e Ibrahimit argument se Ibrahim a.s. ka qenë musliman Ibrahim a.s. ka qenë muslimat dhe fjalën e tyre pro kjo është kjo ajet është demand për fjalën e tyre ku ata kanë thanë ne do të shpëtojmë çdo koftë pra çysh jena pavarësisht veprave pavarësisht atë besojnë atij o Muhammed alayhis salam ne do të shpëtojna argument vëzhgë kemi marr nga fjalët e tyre që ne ka thënë Allahu gjallë në Kur'an shikohet janë në surën Al-Baqara ku Allahu te bareke ve teala na tregon neve për jehudit të cilët kanë thanë se ne shpëtojmë gjithsesi. Ku thëtë Allahu të bare kjo e tjara, në ajetin 80, nga sura El-Baqara, wa kalu lën të mesë në naru illa e jam e ma'lude. Kanë thanë neve zjarëmi kamë në prek, nëse në prek, pro në prek, nëse në prek, veç disa ditë numrume. Ka arë të pësirë, sa ditë? 7 ditë. Jehudit besojnë se nëse hinë gjenem, hinëve 7 ditë. Te të ndalin. Kështu besojnë edhe shumë prej krishterëve. Apo, Allahu gjela qëfar ju ka than kul et të khatëm e ndëllahi ahden a keni dekret për Allah keni akt për Allah marveshje 7 dit keni me një zarë dhe pasaj zdilni kjo ajet që ka arë këtu a me jep të gjithar e islami din e fale ju këpële min është këputje e fjales të tëre se na kena me shpëtuje nuk shpëtojnë e na jemi të bindu dhe zër se jashtë të musliman dhe besimtarve dhe vini rekse besimtarve nuk shpëtojnë të tjerë vëzë. Vesh a i cili ka iman, si ku që ka thamë për nga mele a.s. La jetë khullul gjennet e illa nefsu mu'mine au muslime. Nuk hinë në gjennet pos nefsi musliman. Pos nefsi musliman, Allah i bafë nefse tona për e muslimanve. Thotë, ndërsa kuptimi këti ajetit është se a i cili kërkon fe jashta islamit, pasi që ka ardhë islami, nuk i pranohet. Nuk i pranohet. Ti mund është me e pru,
po nuk të pranohë. Duhet më të pranohë të Allahu të bareke, të bareke, wa ta'ala. Pasaj dhëtë Allahu të bareke, wa ta'ala, wa hua fil akhirati, lamina, wa hua fil akhirati, minel khasiri. Këtu dhe që kemi e disa premsimeve, para se ti vazhdojmë ajetet e tjera, nga se koha thasht nëse na premton, nuk do të na premton, të ndalim me disa premsimeve se ti kanë zirë djetarët në këtë, në këtë kontekst, në këto varkë të ajeteve. Mësimi i parë që mund t'i numrojmë tani më rën është të pranuarit e besimit në Allahun Xhelel Xhelaluhu me gjuhë. Kul amanna. Dhe këtu ka demand për i thartë e disa prej shkollave të gabuara siç janë Xehmit dhe Mu'tazilit, Murjiat, nëse këto kanë të ndërhyra njëra me tjetrën, dhe Kerramit, dhe Eshari dhe Mu'tazilit, dhe Maturidit, të cilët i përbashkon Irgjaja dhe i dallojnë disa prej mesajeve të tjera, ata një numër i madh pitëre nuk e shohin kusht të shprehurit me fjalë. Po thonë mjafton me pas besimin në zemër. Po do thot me zemër. A keni pa, e keni dërgju, nështë të njërës kanë jarë nuk e din se kjo shkollë të tëre, besimit të tëre, shpeshar kur thonë, po tje, a e dja isha konë zemëra. Por shimull, a iso ishë musliman? Ishtë thot nuk deklarat asë shadet, asë lejlela, asë Muhammed Resulullah, asë nuk falet, asë kur gjo, edhe zakonisht, vjena i kundrështimi i that, a ja ki pa ti zemërën. Këtu është, ka bim me thonë, a ja ki pa ti zemërën. Sepse kusht të me thonë, me gju, pa tjetër e ki me thonë. Nëse përshimë në njëri, thot ali shka, unë nuk kur nuk e thamë që jam besimtar në Allahu. A mo të s'ki nevoj, shka mu përzim unë zemër. Jo, ja, të përzim ishtë në zemër. Se, sepse na tregon gjua se ti si të besua. Pse s'pethua? Pse nuk pethua? Pse nuk për deklaron se i beson Allahu Gjellewala? Sepse atë që ka e ndjerë gjua, o dhe zër, e beson zemëra. Atë që ka e ndjerë gjua, e beson zemëra. Andaj fjallë Allahu Gjellewala, kull e i bilisen. Thuaj, me qka thua, o dhe zër? Me qka thua? Me gju. Thuaj me gju. Dhe ka arë në ajet tjetër kullu bashkarisht thuni se i kemi besuar Allahu Subhanehu, Subhanehu wa Teala. Andaj për nga mele Ali Sala dhe Sala, njeri prej sahabe, kër e ka pyt me kshilue, ma jep një kshil, ka tha një Resulullah, që i ka tha me sam? Kull amen du billa. Thuaj, i kam besuar Allahu. Pastaj, thumë më stëkim. Pastaj, rri. Rri ma e këtë fjallë. A në vëzër, simi pa, që e nëzirëm nga kjo ajet, 84-85, është detyrimisht, detyrohet muslimani dhe besimtari me e shpre, qëfar, atë qka e beson. Në zgjedhje të lirë, nëse i dhunohet zgjedhje e lirë, atëra është mesele tjetër. Illa me ukriha vë kalbu më të më innu mbil iman, për dhe që ati cili ka dhun, ka mund si shprej të qka tjetër, por në zemën dhe vetë ka besim në Allahu Gjellona, apo la i kraj vitë din, i këmi shpegu këta në vendin, në vendin e vend. Kjo është mësimi i parë, vëzër, që e mësojmë se ehli sunne vel gjema, ehli sunneti dhe gjemati, sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, tabiinët, tabi tabiinët, të gjithë janë pajtuar që besimi duhet të jetë me gojë, duhet ta me e thonë. Po, bazën e ka në zemër, por duhet të shprehet me gojë. E dita cila, vëzër, është se baza e të gjitha besimeve është Allahu. Baza e të gjitha besimeve është Allahu. Pra para pejgamberëve, para librave, para melekëve, para ditës kiametit, para kaderit, çka vjen? Allah. Kul amanna billah. Thua i kemi besuar Allah. Andaj, thot Sheikhu Islam ibn Taymiyyah, nëse njeriu e rregullon besimin Allahun, të tjera shumë më lehtë rregullohen dhe jo anaseltas. Çka i bën dhe jo anaseltas? Por çka vjen nëse njeriu ka problem me Allahun, s'beson ç'i duhet. Ndërkohë që e beson ahiretin. A ka mundësi ki më kanë tamam jo? Por shemull ka plot. Por shemull, a e kini pa, zakonisht, këto që se besojnë Allahun tamam, qoftë prej krishterëve, qoftë prej jushdive, qoftë prej muslimanëve, që zdinë me besu Allahun që shduhet. A e kini pa, ki gjenet li ju dukun? Apo, ki gjenet li? Ki i thujnë, te vore, ki pati, po pushon në pache. Ma të mëne, a i të minu që i të pushon pache, aja. E shikove se kur vjen besimin Allahun i pasër që ta regulon, që ka thonë për nga mellë a.s. Sa herë që të kalosh pra një varri i cili, ati mrejnë është diku që ka s'ka besu Allahun Gjelluara, fe beshirë hubin narë. Nuk ka thonë,
përgëzoje me reati. Apo, ka thonë, përgëzoje me zarë. Shikove se kur e beson të Allahu gjitha që shduhet, e regulon edhe akhiret. Ku e ka ki vendin akhiret? Ne besojme zërë, besimi joni është. Se si cëli shkasan islam, nëse vdes qashtu, hinë zarmë, lazim, domës do shmërisht. Si cëli shkasin islam, si cëli shkasin islam, dhe vdes i tilë, hinë zjarë, besim i muslimaneve. A në dhe zërë, kul amen në billa, qëfar është, nëse ne nuk di me besu Allahu në gjelluara, që shke me besu kaderin? Që shke me besu librat? Që shke me besu për nga merë? Që shme i besu e? Nëse njëri u dhe zërë nuk e beson Allahu në gjelluara, dhe cilësit e ti, si tu të tatina. Andaj akireti s'ka me ana pa Allahu në gjelluara. Gjenneti dhe gjenemi s'ka me ana pa Allahu në gjelluara. Andaj dhe zërë këtu, për shemë, të sufit. Për shkak se nuk din me besu Allahu si duhet, edhe ju ngatrohen shumë prej gjërave. Në kohën e Sheikhul Islam Utejmijës rahimahullah, ka qenë sufi, i cili ju ka thënë njerëzve, unë e dua Allahin shumë. Keni pa këtë thot, na me dashni e dojnë, na thot, ju shko falë në agje. Na thot me dashni, na me ulana, apo, silmi na, për me shkutë Allahu gjelluala. A shë kjo regullë, nuk është kjo regullë. Apo, e tani, keni pa në thonë, a keni pa thot, senin matë mirë, shka e ka falë Allahin, dunja o muzika, shkojnë të radikalizët e bojnë haram. Është shumë interesant, subhanallah. Del me qalme, thot Allahu, thot, unë e adhuroj me muzik. Serë, thot, që shloj muzik, gitarët të ndryshme, violinët të ndryshme, tamam, thot, ma kujtën Allahin. A keni po dozit farzamoni atë vetu? A për një me, a bashkë për një me të kujtohet Allahja? Se por rejnë? Ne edhim që të kujtohet. Se si nefsiota dhe nefsiona. Ne edhim ti që të kujtohet. Andaj, kër e pytin Abdullajin Mesudin për muzikën, që ka tha? Çka tha Abdullah Mesudi, që përmeni Bekaj ve Xhezije, në Ghathatul Lahafan, tha e vetëm për muzikën, a harama halal? Tha kur e ngon, çka të kujtohet? O dhe çka të kujtohet kur ngon muzikë? Zinaja. Çka ti muhabet se kur ngon muzikë, kujtohet zinaja, ta hip kebrin. Ta hip kebrin. E ki çka tha? Tha unë si të ngoj këtë zonë të violinës, mini herë te Allahu më shkon mendja. Kadhib, kjo rrejnë Allah. Kjo është rrejnë. E mirë Allah. Ishte një sufi në kohën e Sheikh Husam Demir, i cili tha unë e kumërin shumë me dashnin dhe Allahu Gjelluala. Shumë e du Allahu Gjelluala. Dhe e nitën të thanë kështu. Am shti Allahu në gjennet. Am shti Allahu në gjennem, gajlës e kam. Se unë e dashnit madhe kam. Për ata. Edhe e pytën Shekhe Sam dhe mije. Shka këshyreshti, në trullavi ki. Në e turbuloj krejt. Pse, së ki pëllot Allah, am shti në gjennet, am shti në gjennem. Për mu nuk kam me rëndësi. Me rëndësi unë e du Zotin. Qka tha Shekhe Sam dhe mije? Kedhib. Hala dëgjall, kjo ha dëgjall, fa. Kjo ha dëgjall. Se, fa po ki nuk e njef Allahu në gjellë gjellalu. Allahu e kërcënon njërzit me zjarë, kjo i thot me të mështinje sa problem. Po të shë Allahu kërë thot dhem, fe dhuku, adhem, shijomani dënimin Allahu gjellë, kërë thot, tja, tash kërë thot Allahu gjellala, lehum adhebun shedid, kanë dënim të ranë, kjo i thot për mu sa i ranë, për mu letohet. Qështë letohet gjene i me vëzit? E qka tha Shekhe Sam dhe mije? Ata i than, oho, qish mi demantu u kalzona? Qish mi u kundër përgjith? Tha thuni atina. Tash letë e kije më baklav me e thanë këtë laf. Kur dilqë për para gjenemi, thuje këtë laf. Qikur që na kemi thënë, themi shpesh. Para sprove, këtë trima janë. Këtë janë qëndrushëm. Mas. Andaj për nga mësë mbandë dhe dua, o Allah, mbajëm. Qfar? Pa del azm. Masit vejnë e belaja. E për para këti më qëndrojnë belajës. Këti protagonista janë trima. Kur dvejnë e belaja, a kur dvejnë e belaja, ndalonë me sejnë alëzë. Atara, ju thebitu Allahu ledhina amenu bi kaulit thebiti. Atara vetë Allahu i forconë vetë matët sët, i kanë besu Allahu gjelle gjelalu. Alëzër, sot da mëjna me thanë, ku dojë Allah i në të mqoje? Po, ama ishte një poet, i quajtur Semnun, i cili qështu edhe kish hinje në atë dehjen e poezijës. Edhe tha, o Zot nga dashnia e madhe, çfarë dush belaje që jam se unë e bajsamur? Çfarë dush belaje që jam se unë bajsamur? Edhe çka do dhe zër, Allah ja ndaloj urinën, Allah ja ndarov. Së ndilke jashtë. Uj u pike, jashtë së ndilke. Dhe filloj me këcin qitet, thot i më kajimi, këcen të në qitet. E dini ju, kur të ketë njeri nevoj, pa mundësi për me hine në nevojtore. Filloj me këci dhe shkoj të fmi të gjamiës, i thonë të lutë të Allahun, o ti djaloshit dhe ke lutë të Allahin, Allah i tashëroje këtë rëna cakin.
Edhe andaj ka metë si shembul, mos u ban si semnuni. Qfar doje belajnë e të mvene? A di me kanë ki punti? Më rëbë bule alemin, vallaj një virus ta hip temperaturën 40, e diti që isha. E diti që isha, po me tip 45, po me tip 50, po me tip 100, po me tip 200. Po vëzë, a di Allah ose mu me hip temperaturën, Allah në arruin nga zjarën mi gjenemi. Andoj për nga mberi, a.s. i ka thonë mos i shani e thët, zjarënien. Pse? Ka thonë sepse ajo vjen me u pastruë. Ki zjarë i dunjajës vjen me të la pak pja ti zjarëmit, me të pastru pja ti zjarëmit tjetër. A vëzër, sprovat Allahot janë shumë të mdoja dhe besimtari zgudzon me ekspozue vetën para sprovat. Sikur që ka thonë për nga mele a.s. Selullah el afje, lutë në Allah në mësë ju sprovoje. Lutë në Allah në mësë ju sprovoje. Se sprovat janë të rane, lusë me Allah në që Allahot në ruan. E treta dhe zërë është obligushmëria dhe të besuarit detyrimisht në zbritjet e librave nga anë Allahu te bareke ve teala, duke filluar nga Kur'ani dhe të gjitha librat të tjera, të Teurat, si Teurati dhe Injili dhe Zeburi dhe fletushkat e Zot, ju kanë zbritur të gjithë pejgamberëve, ajo që ka dim për ta, besojmë detal, ato që ka zdim për ta detal, e besojmë në përgjithësi. Gjithashtu nga kjo ajo zot e marrim obligueshmërinë e të besuarit në të gjithë pejgamberët. Po ne besojmë në të gjithë pejgamberët bashkë me librat e tyre. Gjithashtu vëllezër ne besojmë në pejgamberin e esbatëve. Esbatëve. Dhe vëllezër shikoni këtë ndërhyrje, kjo shumë interesant. Ma armitsor se bit e Israilit ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe muslimanëve s'ka. Lexoj këtë Kur'anin. Mush me gjithë, ma armitsor, ma brutal ndaj Muhammed Islam, se sa biti Israelit s'ka. Por, kjo armitsi e tëre, a duhet neve me na pozicionue në raport me ta? Jo. Por shemë me thonë dikush, kush janë me këto biti Israelit që kanë munu për nga Islam shumë? Pa janë kombe këto me menë dhe me njësë me full fjallë palidhe. Jo, të në kato. Se Israelit jo është për nga mber. Dhe esbatët janë për nga mber. Pa janë që to shka kanë munu për nga mesin ram. Po, ama babgjishat e tyre janë gëmë për nga mber. Dhe shkënë vëzë këtë harmoni që e banë Kurani mesin e për nga mberve. Sa do që të qaj jehudi, zguzonë të mjë asha babgjishin. Pse? Babgjishin për nga mber. A ki qarë të vëzë? Por shemo, që kështë dha shekë kësëm të mije? Nga përmendja e ma dhe shijave ndaj Hasanit dhe Husejnit, zbaneve me ne gërvish dashnijin për Hasanit dhe Husejnit. E asë për Aliju, në i dojnë ata. Ata janë konë, që ka thonë për nga mësëra, më rejhane, ajo aroma ma e bukur, ma e kanëshme e muslimanëve që i ka puth vazhdimisht për nga mësëra, sëra dhe sëra. A dhe ne shë tash me thonë dikush, a du të mi besu në këta? Po i besojmë në këta. Na besojmë në Israilin, Jakubin, besojmë në Jusufin, besojmë në Benjaminin, besojmë në vlezit e tjerë, dhe se të kanë qenë për nga mërë. A dhe tha Allahu që, uel esbat dhe esbatve. Pra, vini rejë dhe zërë, ne nuk marim pozicion karshi atyre me mohim pëse ato në mohin njeve. Nuk i mohim ata pëse ato në mohin njeve, pëse? Sepse ne, e kemi përnojmë dhe zërë, ne cilemi me njerës në bas të kërkesave të Zotit, jo në bas të provokimeve të njerëzve. Gjithashtu dhe zërë, këtu kemi edhe obligushmërinë e besimit në Teurat dhe Injilit në mënyrë të veçantë, wa ma uti e Musa wa Isa, këtu i ka theksuar në mënyrë të veçantë, besojmë në pengamberin e Musajt a.s. edhe në pengamberin e Isajt a.s. dhe besojmë se të gjithë pejgamberët janë vëllezër. La nufarriqu bayna ahadin minhum, ne besojmë në pejgamberin e të gjithë pejgamberive e pejgamberëve. Dhe tjetra vëllezër e cila është se në Islam s'ka asabije. Në Islam s'ka fanatizëm. Në Islam nuk ka fanatizëm. Me thonë na jena kështu e ata janë kështu. Ata thotë Allahu jalla laysa bi amaniikum wala amani ahli kitab. Men ya'mal su'an yujza bihi. Thotë Allahu jalla nuk është sipas ëndrave tuaja e as ëndrave të jehudive dhe të krishterve. Kush bandë këqia e mërdënimin? Ligj. A ka mundësi dhe zënë ne me punu punën e jehudive e vetë se i kena emat Hasana dhe Husejna dhe Abdullah, ne valla me së më dënu? Me bo punën e atinve edhe ne valla me së më dënu? A nuk është prej drecisë Allahu Gjellu Ala
që mos mi nda të ngjashmët, mi bashku të ngjashmët dhe mi nda të ndarat? A nuk o ligj? A nuk o ligj se nëse ti piraki edhe shkalli piraki mu dhe të dit, a nuk o ligj? Njënë me thonë, valla unë jam musliman, mu sum rok, qysh të rok? Si ku që thonë nda, kër ishte korona, shka po të udhën vlatja, i musliman. A, nuk ka ligj fizik është ajo dhe zë. Andaj, në islam dhe zë, qëfar ka? Në islam ne i përisojmë të gjithë për nga merët. Dhe nuk bëhemi fanatik nda njërit për jetit. Shikoni zër pengamësëm sa lartë ka që këtë muhabet. Njëri prej pengamërve, Junusin a.s. Junus ibn Metta. Junus a.s. e dini që e ka ndodhë Junusin. Në ka të regu Allahu gjerë në surën e Junus. Se Junus a.s. ka ardhë me një deregje që ka hinë balen. Ka hinë balen. E ka futë Allahu gjerë ndetim balen. Dhe tash njerëzve ju shkon menja. Ky ka bona e gjuna për sta, edhe Allahu Gjelluara e ka dënuar. Dhe për nga vezër, ka vezër, për me e thyj këta, që mos të të shkoje menja, diçka nga e prapa, për për nga meri një në salej selam, që ka thonë për nga vezër në hadith, ka thonë, latu fadbiluni ala Junus ibn Metta. Ka thonë, mos thuni se unë jam ma i mirë se Junusi. Për në për nga vezër, që ka thonë, mos thuni se une, Muhammed e selam, jam ma i mirë se Junusi. Thot i për kaj me gjëzije, jo që i Muhammed e selam nuk është ma i mirë se Junusi, për ka dash mos me të shku menja tyje për Junusin ka e prapa. Me thamë për që më, pse hini a i mbalen? E kini po, të na minë herë, a i ka bona i sen. Bash pa bo kur gjo, e kini po këto të teorit e rrugve, pa bo kur gjo, stan gjesin. E a i shesha ka bona që ja kanë gjitë. Janë disa teorit dhe zë rrugace, që njës nuk i din ato, pa bo hiç nuk të ngjesin. Po besot pa bo hiç njës të ngjesin. Thot Ibn al-Wazir al-Yamani, dietar i madh i muslimanëve, thot kur njerëzit nuk din për një njeri të shquar me nam, nuk din diçka çka e cënon, shpifin. Çka me bë? Rrej. Rrej. A s'ka në gjuna haptazi ajo? Rrej marrë për ta? Psa, për rrej. Njerëzit rrej në vëzër. A dhe shpifja, shpifja, nuk është që njerëzit nuk e bo. E bojnë me të madhe. E kanë shpif pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Kan shpif gruën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kan shpif vëllezër Musa për Musa alajhi wasallam. Ndershmëria e Musait ka qenë provokim për bitë Izraelit. Kur kanë shkuar për hamam me mula, jeudit janë desh komplet. Dhe janë la. Musa alajhi wasallam ka marr izar dhe umlua. Së zbulua vëllezër. Ka marrë mu zbulua. Shiko, këtë ndër, vetë se me thonë, sa i tërpëshëm, sa mareli, pengamber i Allahut, kanë thonë, kizare po mlohët se ka da një të metë. Shiko, ki tru i prish që shmenon. Kështë si ka plotë, dhe zërë, kur i e ndërshëm, kur nuk shalë, kur nuk ofendon, a thotë me këta letja bala, po ki naivo, po ki spektajke. Po, dhe zërë, ama, a e di se bombë e minu me ashtë kur dikush të këthen, se të kalon Allah. Dherni wa men khalaktu wahide. Lem ka thënë Allahu Gjellera, lem muë me qëtë qafirin babën e Khalid ibn Walid. Lem unë ta drejtoj. A kjo probleme zë kurtoj, lem a muë këta. A në lenja një Allahu Gjellera, që ti Allahu Gjellera ti drejton armisht e juaj. Se? Se kur ti merë Allahu Gjellera vëzër, nuk hikin për atina. A në shikovën se me thonë, Musa a.s. sa i ndarëshën po mlohët, a dhe kanë thënë, është i turpëshëm. Allahu për me mbrojt Musa a.s. i kur i ka varë teshat nguri, e ka lëviz gurin, që ta shojnë Musane, dhe kanë thanë, fi ahsenil khalq, në krimin matë mirë të mundshëm, ka qenë Musa, a.s. Ama njëzë dhe nuk ndalë me shpifje, i lusim Allahun që Allah në ruan prej shpifësve, në ruan prej abuzuzve, në ruan prej njëzë dhe zëtë, si kanë ati Rabbul Aleminit tut, kure thot një fjalë, ka thanë për nga mbel a.s. hadisi kanë zëtë Ebu Dawudi, ka thanë kush shpif për një besimtar. Nisen qka nuk e ka, Allah i ka me e ba me hangër kelbin e banorve të gjenemit deri sa të gjenje rrugdali për jasa qka e ka fan. Zra, menoni se leta me shpif për njërzita. Sot do bo let, shkruj, thuj, vetëm ta qoj armicin e vetë në vend, ta mënije tekën e vetë në vend, ta mënije atë dëshirën e flak të verbër në vendin e vetë, se ka problem ashan djetarë, ashan hoxalar, ndo njëherë, është që të dishme, edhe sahabët i prekin. Apo, i prekin imamat e muslimane, imamat e muslimane, se vetëm e vetëm që ta qojnë qështën e vetë në vend.
ka thonë për nga mbele alai salatu selam, e ban Allah ma nga qelbësira e banor dhe, thot i bënkaj me gjëzje, kur ti e banor i zjarë në gjene, Allah në arrujt, i del kelb, kelb me gjak, Allah i shpip si të thot, pije, pije se folqe për këta, diçka shka se ka pas, deri sa gjenja rrugdalje, ka orë transmitime, s'ka që shgjen, që shme gjenjë rrugdalje, a nëzër du të me rrujt këtë gjumë, du të me rrujt këtë gjumë, i lusim Allahun gjelluala, që Allah t'i ruan gjuhët e tona, mos flasin për njerëz vëllezër, na vin neve mesazhe, a i Ibn Tejmia qafir, a Ebu Hanife qafir, a Imam Nevevi qafir, a Ibn Hajar al-Asqalani qafir, a Imam Suyuti qafir. Çka kanë, çka janë këta njerëz vëllezër? Çish kanë medal për para Zotit xhelal xhelal? Çish kanë medal kur ti ket këto dietar hasëm? Uthejmini qafir, Bimbazi qafir, Sheikh Albani qafir. Para menon njëri ka medal për para Zotit xhelal xhelal. Këto ulema hasëm i ka. Po dush më nalë, ka dalë, Allah ka me të nalë. Nalë qëtu, këna me folë. Pse i ke ba këtë qafir? Pse i ke ba këtë qafir? Thot për nga mbele a.s. Hadith, në hadith më të qarta. Men kale li ekhija kafir. Kush i thot vlaj vet, o kafir. Fekat e ba ehbihi ahaduhuma. Njanit i kthehet. Imam Bukhari ju vëzër, e ka mendu që i kthehet qafir lëki. Ka arë njëri të Imam Bukhariu, që ka të rësëtu Imam Dhehebiu, rahim e Allah. Edhe i ka thanë Imam Bukhariut, dhe Imam Bukhariu dhe zredin e kemi mojtë i sërin e tina, ka vdek pit kec të shpifjes. O konë një hoq i sunive, e dhuheliu, i suniju në konë, e ka mori nati Bukhariu. Pse? Sepse Bukhariu gjithë mund ka pas ma shumë njerëzi. Dhe këti ka i binati. Edhe mas i ka vdek, Bukhariu ka thanë, Allah i më falë, së në përinatja këmë bo. Qëtu ka thanë? Allah i më falë, së përinatja këmë bo. Më ka mujt i nati. Asa njëzë sot imun i nati. Vërbohet, nuk shemo. Më shatë dush që ti, nuk shef. Ka arë njërit i ma Bukhariu kanë thanë, o hoqë, Bukhariu, Muhammed ibn Ismail e Bukhariu kanë thanë, po të thonë qafir. Po të thonë qafir. Nuk ka folë asë një fjarë. Vëqë ka thanë, kale Rasulullahi sallallahu aleyhi sallem, ka thanë për nga mbejri sallallahu aleyhi sallem, men kale li ekhihi ja kafir, fe kade behe bihi ahadoma. Ka thonë për nga mbele së sellem, kush i thotë vlahut vetë qafir njani për dyra ashtë. O dhe nuk ka hajgarë kjo. Dush me morë përgjithsin. Thotë që i khurësamë të mje, kush e malkon di kanë pahak i kthejet malkimi. Kush e malkon di kanë pahak i kthejet malkimi. Si do të dalë një përpara Zotit gjelë gjelë me kitë të barë o vëzër. E gjenë, subhanallah, që ditësh, djemër e ka njësë mu falë. Dje ka njësë mu falë. Donë me indreqë pas më të shejkujt muslimanve. A kjo dhe është turpi madhë. Duhet samme me alarmin ma shpejt mu drejtu. Pse? Pse vdekja dhe është mune me nazam. Dhe qish kena me dalë për para Zotit Gjellë Gjellalu. Me e pas hasëm një qoban të katunit musliman, qish ja ban akiret. Një qoban atë. I ka kështë dëllet e veta, ti e ke bo hasëm. Dëllë për para Zotit, nalu. Sa zore kime një qoban të katunit nëse ke bo hasëm pa hak. Po mi bo ulemat hasën për hak. Qka ki pasir pun me këta? La nu ferriku bejnë ahad. La nu ferriku bejnë ahadimin hum. Ne nuk dalojnë me këta dhe zërë. Ana ki fanatizm, i cili njerëzit i ka vërbuë dhe zërë. Historikisht i ka vërbuë. Duhet musliman dhe zërë që ta pastron vetë vetën e vetë. Pse? Sepse nuk në mjaftojnë e me gjunate tona dhe zërë. A me dalë dhe me shpifja. A me dalë dhe me shpifje. Shiko që ka thonë për nga mberi sallallahu alaihi. Ka të shmetu ima muslimin nga pengamberi a.s. Del një njëri për para Allahot me vepra sa kodra. Kodra, vlezër, vepra të mira. Min salatin, wa zakatin, wa siyamin, wa haqjin. Prej namazit dhe zeqatit dhe agjerimit dhe haqjit. Allah në mësëzën i Ramazan. Vepra. Pastaj, pastaj, thot pengamberi sallam. Pastaj vindo njerëzi. E i thunë, ka dare se na du të mu lasët. Kena mu pastru. Në ti ndunja, je moj matë, si jam mërë që kërkujt fjale, kujt dush i epshen qaf, kujt dush i bajtë se zullum, sot është dite e damës hakit. Sot nuk mund është me thonë, ka dalë se sunë më folë ti muhe, ka dalë se unë jam maj madhë, s'ka këtu, këtu është dite e ku ndahat me tabe Allah i kriminelin matë madhë në bërë, thotë, laju me këtë, edhe zhgudzonë zamet bërë. Ajo ditë vëzë dite e ranë. Ka thonë për nga me sëramë, vinë do njerëzi, kish preson veprat e veta, shumë namaz ka bërë. Shuma gjërim ka bo. Thot për nga më sërat. Thumë me jeti. Pasaj vjen njëri. Thot. Darabe hadhe. Washete me hadhe. Wasefekede me hadhe.
Vjen njani thot ka dale, kima kam shumë mua, pa hak. Ja merë do namaz, ja merë do zeqat, ja, pina fileve, jo prej farës. Pastaj vjen njani thot ka dale se më kishati mua, këthema të shamën. A gjithë s'ka pare, dhe, nuk ka pare. Qka thot, ami do se vapë, bemi me se vapë. Vjen një tjetër thot ka dale se ma ki dirë gjakin pa hak. Gjak ti dirë pa hak. Thot ka dale, bemi. Deri sa thot për nga mejrë ali sallat e selam, disa piktyre njerëzve me kodra ju hargjohën punt. Ju hargjohën punt. Allah vi njerëz me mur hak të ki. Se zati a i se e ko zanat me ofendu dhe me shkel. A se ka problem, si e shkel e njasin i qin. Edhe vinë do njerëz dhe thot, po na hakin ton qkena me mur piktina. Ju hargjohën punt. Qikur vritu t'i kujtë, po ti, ti ja ktheve borgjin ktina, po mu kur kime ma kthi, shka mo pare. Atër thot Allahu gjellu ala, i thot për nga me selam, ju i thot Allahu gjellu ala, ka dale se dhe për ju dhe ka zgjidhje. A kini ju gjuna, eh? Po, banjan në qaf. Hiq pa ba gjuna, dhe zërt, janë ngarkon Allahu në qaf. Se, shete me hedhe, dara be hedhe, se feke dhe me hedhe, ka dërë gjak, ka godit pa hak, ka sha pa hak, a ditë dhe zërt, do ndahën hakët. Andaj i lumi aj, Allah në bëfë këtinët lumëve, që dalin për para Zotit, kur kush që lip hak. Kur kush që lip hak, dhe shkojnë të Allahu Gjellë Gjellalu, hinë në gjennetin e Zotit, pa azap, pa logari, pa i shëtësu dikush. Allah në bëfë këtinë, ja Rabbel Alemin. Andajzër, ne besojmë në Islam, duke mos i nda asë një prej, pejgamberëve, gësë Allahu Gjellë Gjellalu, la nu farriqu bejne ahadin minhum, të dhe zërë kemi një grumbull të mësimeve, por se durimi i juve është hargjue, dhe ridikon edhe jemi, e lusim Allahu të bare kjo e tala që Allahu Gjellë Gjellalu, na mundëson që të mësojnë nga Kur'ani, të mësojnë nga suneti pejgamberit sallallahu aleyhi sallem. Në këto ditë të muaj që aban, e lusim Allahu Gjellu ala, që Allahu na mundëson që të përgaditemi, dënjësisht me merit si që takon Ramazanit, që të Allah në mundëson me hinë Ramazan duke qenë me shëndet, duke qenë me iman. E lusim Allahun të bare kjo vëtale që Zotë Jon Gjellë Gjellalu muslimanët këtë qenë Allahun të ndihman, si dhe mos vezrit tonë të cëtë goditën dhe vritën pa hak. E lusim Allahun Gjellë Vala që Zotë Jon të bare kjo vëtale në mundëson që të ndryqohme me këtë liber, të mësojmë nga kjo liber, të jetoj me këtë liber, të jetoj me islam, të rritim me islam, dhe t'ja dozojnë a shpitin Allahot me iman. Ati kuja kemi qëllu, ka qenë prej Allahot, ku kemi gabu, ka qenë prej meje, prej shetanit. E lusim Allahot që Allahot në fal. E kulu qavli hadha, wa staghfirullahi li, wa lakum fa staghfiruhu, innehu hul gafur rahim, walhamdulillahi, rabbil alamin.